Thot selam alejkum hoxhë vjerrit i kam shumë agresiv mundohen me na nda me burrë kam tre fëmijë përdorin si duket dhunë e hile ku e di çka ka përmend ma lart alejkum selam rahmetullahi motër Allahu të nimoftë e ta lehtoftë në këto situata e, duhet timonin e këtij problemi ta ketë apo ta merr në dorë bashkëshorti yt burri yt këtu duhet të jetë i kujdesshëm Dy veprime duhet t'i bëjë. Veprimi i parë, të bëhet i vendosur edhe të ulet me prindët e vet edhe t'i pyet pse ata sillen kështu me ty, pse dojnë me të me nda burrin prej grus. Edhe t'i thot prindërve, keni apo s'keni argument? Keni arsye apo s'keni arsye? Nëse ata nuk kanë kurrfarë arsye, edhe do arsye fetare është fjala, që e pranon, mu s'po më pëlqen, me thonë vjerra, mu s'po më pëlqen, që huna saj s'po më pëlqen. Ti s'ki punë me hunën e nusës. Ti duhesh me pas fakte pse s'po të pëlqen nusja. Nëse s'kanë argumente, atëherë i thot prindërve, ju mos u përzini te gruaja jame. Ajo është bashkëshortja ime, unë vendosi për ta. Nëse prapa ata nuk ndalen, insistojnë me çdo formë, Atëherë duhet me marrë hapin tjetër që është pak ma i idhtë. Përderisa ti je në rregull, ai nuk duhet me të hup ty. Fëmi ke e moralshme, je e ndershme, po në rregull çdo sen është, atëherë duhet me u nda prej atyne prindërve. Me të marrë ty edhe fëmijët edhe me dalë dikun. Shkoni rrini ma mirë me një, me një, me një kasolle, me një kolybe, e jo me këto forma që e pastaj i bjen men edhe asaj vjerrës, edhe atij vjerrit, çka kanë hup. Një djalë, një nuse të mirë, edhe tre nipa ose mbesa. Më vjen keq që e them këtë, por burrat duhet të jenë më të vendosur sepse të drejtën me e majt, me e shkurorëzu për grua ka veç burri. Mund prind me i sugjeru gjëra të caktume, për shembull me e zbut situatën nëse djali do me lëshu grun, baba nana me ndërhy, nëse nusja është e mirë, edhe djali mënyrë euforike do me shkurorëzu, ose kundërta, djali do me majt pa e nuse nuk është për atë djalë, bën me këshillu prindrit. O bje, kështu, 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 me i prun disa argumente në këshill, pastaj djali me analizu sanet, që ka ja vlen edhe me u shkuror, me u nda, me shkurorëzu grun. Po jo për kurgja hiç. Prandaj O ju burra, ju këshilloj që të keni kujdes shumë, ta mani një mesatare, të jeni të kujdesshëm në këto çështje të cilat çdo ditë e ma shumë po shtohen edhe po vun populli jonë nga këto gjana. Allah na përmirësoftë të gjithëve. Allah na përmirësoftë.